shkruan Andrea Valentino. Në pamje të parë, kushtetuta italiane i ngjan një tekst timizor, një grumbull zhargonesh dhe praktikash të pakuptueshme nga njerëzit e thjeshtë. Por nuk duhet nënvlerësuar fuqia që zotron ajo, sepse La Costituzione dikton mënyrën e qeverisjes së gadishullit Apenin. E nëse rishkruhet ashtu siç dëshiron kryeministri e tij, atëherë mund të ndryshojë përgjithmonë të ardhmen e tij. Në nëntorin e vitit të kaluar, Giorgia Meloni shpalli planet për të reformuar nenin 92, duke bërë presidentin e Këshillit të Ministrave, i njohur ndryshe si kryeministër, që zgjidhet drejt për drejt nga populli. Duke i kombinuar me ndryshimet që japin partisë fituese një shumicë automatike në parlament, Meloni pretendon se reformat e saj do ta ndalin më në fund kaosin politik të vendit të saj, që ka parë ngritjen dhe rrëzimin e 10 qeverive që nga viti 1945. Duke pasur parasysh rrugtimin e saj politik, e kujtimet e pakëndshme të reformave të mëparshme kushtetuese, së bashku me cinizmin e zakonshëm të politikanëve, figurat e opozitës janë tallur me propozimet e saj, por nëse reformat e saj do të mbeten të paqarta dhe dështojnë të bëhen ligje, si mbështetësit, ashtu edhe kritikët e saj, rrezikojnë që të humbasin thelbin. Nga mosrritja e pagave prej vitesh, tek emigrimi i palishëm e deri tek drejtuesit e paqëndrueshëm të qeverisë, betejat e Italisë janë shumë të thella se sa çdo kushtetut mund të shpresojë të zgjidhë. Ndaj ato kërkojnë veprim të vërtet dhe jo revolucione teorike, ashtu si në shumë vende të Europës moderne. Kushtetuta e Italisë është një fëmijë i vitit 45, atë ver, ndërsa Wehrmacht i mundur u zhvendos në veri, një përzierje politikanësh antifashist nisi të debatonte për të ardhmen politike të vendit të tyre. Një vit më pas, ata u mblodhën asamblen kushtetuese të ngarkuar me hartimin e një kushtetute të re, duke reflektuar larmin e tyre ideologjike, ndoshta praninë e trupave të huaja në tokën italiane. Antarët u ndikuan nga njësër modelesh të huaja. Në të djathtën, Kristian Demokrati Egidio Tozzato donte të kopjonte modelin e Francës me qeverinë e saj të fortë, të interesuar për ndërtuar një gjyqësor të fortë. Të tjerë morën si shembull gjykatën e lartë në SBA, duke pasur parasysh trashëgiminë e partisë së tij. Komunistët e Palmiro Toljatit u frymzuan nga Bashkimi Sovjetik. Edhe sot, rreshti i parë i kushtetutës së Italisë, e cilëson atë një republikë demokratike të themeluar mbi punën, por nëse nuk binin dakord se çfarë duhet ishte Italia e re, ata ja dolën në fund të ardhmë një kushtetutë që ndaj nga e majta dhe e djathta. Të gjithë në asamblenë kushtetuese ran dakord mbi shmangjen e gabimeve të së shkuarës, sidomos gjatë epokës së fashizmit. Kështu, dy dhomat e parlamentit janë të barabarta. Sipas nenit 92, kryeministri emërohet nga presidenti, sikurse vetë presidenti zgjidhet nga parlamenti. Gjykata kushtetuese është e plotfuqishme kur e interpreton kushtetutën, por mund të veprojë vetëm kur i jepet autoriteti përkatës. Sistemi zgjedhor e kufizoi pushtetin ekzekutiv, bazuar në përfaqësimin proporcional në fund deri në vitin 93. Ai rriti fuqinë negociuese të partive më të vogla, por siç e nënkupton zhdukja e sistemit zgjedhor, ngërçi kushtetues nuk u zgjidh asnjëherë. Gjithsesi, politikanët kanë provuar të ndërhyjnë në të me nivele të ndryshme suksesi, ndërsa një referendum i vitit 2020 reduktoi numrin e deputetëve. Përpjekja e Matteo Renzit në vitin 2016 për të kufizuar kompetencat e senatorëve u refuzua nga gati 60% e votuesve. A mund të ketë sukses Meloni aty ku dështuan të tjerët? Nëse dëgjon kundërshtarët, reformat e saj duket sikur po e kthejnë Italinë në kohrat më të errëta. Ne do të përdorim çdo mjet dialektik të disponueshëm në parlament për të kundërshtuar një projekt që e konsiderojmë të rrezikshëm, deklaroi së fundmi Eli Schlein, drejtuese e Partisë Demokratike të Qendrës së Majtë, duke e sulmuar planin e Melonit si një shtrembërim të kushtetutës dhe republikës. Gjithsesi, propozimet e Melonit trajtojnë çështje të vërteta, duke pasur parasysh paqëndrueshmërinë e politikës italiane me 70 qeveri që nga koha e luftës së dytë botërore. Forcimi i ekzekutivit duket një veprim i arsyeshëm, e nëse kjo i jep besim një reforme të Melonit, u partia fituese ose Alianca merr automatikisht 55% të vendeve në parlament edhe rekomandimet e tjera, duke në pamje të parë të arsyeshme. Aftësia e presidentit për zgjedhur kryeministri në qendër të nenit 92 ka sjellur pasere në krye kryeministra teknokrat të pasjedhur me votë. Kjo është ajo që ndodhi në vitin 2021, ku presidenti Mattarella thirri ekonomistin dhe bankierin Mario Draghi për të formuar një qeveri të emergjencës. Mattarella ka bërë edhe ndërhyrje të tjera. Në vitin 2018 refuzoi të pranonte Paolo Savonon si ministër të financave për shkak të deklaratave të këtij të fundit kundër euros. Në masën që e forson lidhjen midis kryeministrit dhe publikut, rishkrimi i nenit 92 nga Meloni duket si tejet demokratik. Gjithsesi, ka arsye për të qenë mosbesues dhe skepticizmi nis nga vetë Meloni. Tek e fundit ajo mund ta ketë zbutur politikën e saj dhe është rreshtuar si duhet në krah të Ukrainës, por si studente e Lëvizjes Socialiste Italiane neofashiste, e duke ruajtur një farë paqartësie mbi regjimin e Mussolinit, disa italianë janë të shqetësuar për entuziazmin e Melonit për një qeveri të fortë.
veçanërisht duke pasur parasysh precedentët e zymt historik, për shkak se sipas planeve të Melonit, fituesit nuk i kërkohet një prag minimal votash. Koalicionet që sigurojnë rreth 25% të votave mund të marrin ende 55% të vendeve në parlament, e ndërsa kryeministrat e zgjedhur direkt duhet të vinë teorikisht nga koalicionet fituese, asgjë nuk do t'i ndalonte italianët të ndajnë votën midis disa partive. Edhe nëse këto shqetësime zbuten, s'ka asnjë garanci se reformat e Meloni do të bëhen ndonjëherë ligj, siç zbuloi Renzi në vitin 2016, debatet e zbeta kushtetuese mund të kalojnë lehtësisht në plan të dytë nga shqetësimet më të ngushtë të votuesve, qoftë rreth papunësisë apo emigrimit. Italia ka padyshim shumë probleme: rritje të dobët të prodhimit të brendshëm bruto, rënje të shkallës së lindshmërisë, një numër të lartë emigrantë është të palikshëm, por është e paqartë se ndonjë nga këto sfida do të zgjidhej menjëherë nga kryeministrat e zgjedhur drejt për drejt nga populli. Mund të ngjajë mizore të thuhet, por marrëveshja e fundit e Melonit me Shqipërinë, e cila do të ristrehojë disa azil kërkues për te Adriatikut, ka të ngjarë të bëjë më shumë për të frenuar rrjedhën e emigrantëve të palikshëm, sesa çdo ndryshim në nenin 94. Pra, përpara se të nisë përpjekjet për kushtetutën e saj të re, Meloni duhet mendojë se si mund të përmirësojë gjendjen e Italisë në botën reale. Nëse nxiton, do të rrezikojë të humbas punën që do aq shumë. Përshtati pamfleti marr nga Unheard.